Se na e lej deri në hap, mylle, mylle, të riqë, këtu bam. Për gjithë ato që më kanë pyet se me çfarë stiloj flokët unë, gjithë ato. Një më pyeti, po hajt. Unë përdor këtë shkumën nga marka Pacinos, ka disa muaj që përdor dhe realisht më ka pëlqy. Ta provojmë këtu, ta shohim gjithë bashkë dhe shohim rezultatin si do na duken flokët mbrapa. Qa thash, qa thash, hajde merë vesh. Si fillim do i lagim pak flokët, por mund ta përdor dhe në flokë thatë, nuk është problem fare. Tani i lagëm flokët, marrim pak sasi, mjafton, e përhapim të duart dhe aplikojmë të flokët. Mora pak si shumë duket, po. Do ja bëjmë dërman. Do dim këta çojmë se. Kemi flok. Nuk mjafton një nas, as një lule në jorgan. Atëherë dhe ky është përfundimi. Dhe për gjithë ato që duan ta porosisin, e gjeni te dyqani Berber Alb, kushton 14.000 lekë të vjetra dhe Ja super vlerë. Cuti la porta, mbylli derën apo e keni me sus në shtëpi.